Opozita serbe është e bashkuar për Revockën, lidhja për Serbinë ka bashkuar të djathët me të majtët kundër koalicionit të presidentit Aleksandar Vučić. Disa janë për zgjidhjen e problemit të Kosovës me shqiptarët e të tjerët thonë se duhet friksuar nga Shqipëria e Madhe. U duhet forcë, por nuk kanë fuqi. Ish negociatori për Kosovën Borko Stefanović thotë se në një Serbi totalitare nuk ka hapësirë për referendum. Shkëmbimi i territoreve nuk është zgjidhje. Ne jemi kundër konfliktit të ngrirë dhe të gjithë në lidhjen për Serbinë, jemi për vazhdimin e bisedimeve me Prishtinën. Mendojmë se vetëm përmes bisedimeve mund të arrihet zgjidhja dhe pa bashkësinë ndërkombëtare nuk ka zgjidhje. Nuk mund ta pranojmë pavarësinë dhe ulse në OKB. Kjo është pyetje për Këshillin e Sigurimit, rusët dhe kinezët, dhe kemi të qartë pse qeverisja jonë do ta zgjidhë shpejt. Stefanović thotë se edhe nëse Serbia pajtohet, nuk është i sigurt se Kosova do të bëhet pjesë e OKB-s, pasi duhet bindur Rusinë dhe Kinën zgjidhja për kufizimit, duket faza e re konfliktesh për opozitën. Problem Kosova i Metohije sa pozicije Prishtine i Beograda su naravno uvek... Problemi i Kosovës dhe Metohis nga pozita e Prishtinës dhe Beogradit shihet ndryshe dhe nuk mund t'ja ndryshojmë njëri tjetrit këtë qëndrim. Ne mendojmë se duhet të zhvillojmë bashkëjetesën, pasi për statusin nuk mund të bijem dakord. Presidenti Aleksandar Vučić nuk e llogarit shumë bllokun politik kundër tij, pasi mbështetja e tij në Serbi ka qenë gati absolute. Idris Seferi, ABC News, Beograd.